Trupi i Pajeti ishte përndjekurit Lirak Bejko mbëriti këtë të martë rreth orës 8 mëngjesit në Adhe. I shoqëruar nga bashkëvuajtësit e tij në burgjet e komunizmit në orën 9:15 minuta, i vetëdjeguri i grevës së Uris u soll nga bari në familje për t'u bërë nderimet e fundit. Ishte përndjekurit mbuluan arkivolin me një flamur të madh në shenjë nderimi për aktin e Lirak Bejkos. Pavarësisht deklaratave të drejtuesve të institutit të përndjekurve për refuzim të përfaqësuesve të partive politike në homazhet për Lirak Bejkon, grevistët kanë ripërsëritur ftesën për çdo që do të jetë pjesë e tyre. Homazhet janë tonat, ne jemi për të zbatuar çdo ligj shqiptar. Shqiptarët kanë një kanun, kanuni i Lek Dukagjinit thot, edhe hasmi pritet në mortë. Pra, për ne, dera është të hapur për të gjithë. Do të vinë edhe armisht në funeral. Se ne armisht, i thomi armishtëve, hajde pi një kafe. Masit pim kafen, nuk e di sa ditë besë ju lejmë armishtëve të. Amanetin e ati do të qëjë deri në vend. Përfaqësuesja e PS-së, Sketi Bashdari, pohoi se opozita do tjetë pranishme në homazhet e të mërkurës. Përfaqësuesit e Partisë Socialiste dhe të gjithë partive, të gjithë ato që nuk hollen vrerë, kanë të drejtën dhe detyrimin moral të jenë në homazhet e këtij heroj. Drejtuesit e institutit janë ato të cilët kanë për detyrë të kryen punët administrative në institut. Në momentin që instituti është në dispozicion të homazheve, këto homazhe janë të hapura për gjithë qytetarët, për gjithë shtetasit shqiptar. E ndërsa homazhet do të zhvillohen ditën e mërkurë në mesditë, në banesën e Bejkos kanë shprehur ngushëllimet edhe përfaqësues të politikës. Çdo njeri sot e analizon vetë situatën, kushtet në cilat ka ndodhur dhe kurse si nuk erdhëm për të bërë këto biseda, por bëm thjesht një bisedë njerëzore, një vizitë, sikurse është tradita tek shqiptarët që shkojnë dhe ngushëllojnë në shpinën e tyre. Lirak Bejko ndroi jetë të premte në një spital në Bari ku ishte dërguar për kurim pas vetëdijes në datën 10 tetor. Para çadrës së grevës një mujore të Uris.